sportin e ka pasion. Ajo nuk e ka problem nëse vrapon me kilometra pa ndaluar, apo nëse kalon kufin në biciklet, me medalje të fituara, doljeve nga garat e notit. E në kohën e lirë pëlqen të mirret me fitness, aerobik, kango, jumps, apo edhe zumba. Unë quam në bëhet e Maqastena, kom lindë në Prishtinë. Sportin e kam pasion, për ndryshe me profesion, jam e inxhiniere e fakultetit të elektros. Qyshe kaloj një ditë të zakonshme, zgjohem herët më gjithë në ora 8, dhe më thonë filloj punën në zyre, punë administrative. Pas taj, deri në ora 4 pazite e kam orarin, pjesën tjetër ditës, mundohem ja kushtu vetës, dhe njëra dhe familjes, dhe më thonë, si që e cek adhe me heret, sportin e kam pasion dhe mbi rrët vite merem me sport, tu fillu me disa disciplina, tu fillu prej fitnessit, me aerobi, me kango jumps, me zumba, pasaj në 2018 në kom qenë nga ruse edhe me rugby, me sportin rugby që ka fillu me u zhvillu në Kosovë, ndërsa pe viti 2015, kom fillu me u marrë me vrapim, me ecje, faktikisht rreth 5 vite mire me sportin me natë, si dhe në kohën e fundit ma shumë për kushtetën si aktivitetet që marrë me ciklizëm, tu mundu me promovu natyrën edhe me motivu brezat e ri apo e në kazinim femërore për me u marrë ma shumë me aktivitetet sportive. Me Bahate Maqastena me profesion është inxhiniere e elektros, por ka më shumë se 10 vite që merret me shumë sporte e aktivitete. Kampione e Kosovës për kategorinë e femrave seniore në distancën 5000 metra, u shpall në vitin 2017 e në vitin 2018 e zuri vendin e 8 në Ballkan. Domthon vrapimet e para e kom fillu në Gërmis, zakonisht këto natyra më e mirë dhe më e frekuentume që prej njës apo prej shtresave të ndryshme. Me ecje dhe me vrapim, pasta imi bashkan gjitha dhe një grupit ku kanë qenë aty shumë vrapus. Edhe kom fillu me omara dhe me gara që kam pas karakter domthon të vrapimeve të distancave të gjata. Zakonisht i kom përfundu garat që janë 22 km dhe jam maratoniste e distancave të gjata, ku kom qenë pjesëmarrëse në gara që në zhvillu në vend apo edhe jashtë vendit. Kisha mujtë me cekët maratonat 22 km që kom qenë pjesëmarrëse, edhe jam shpërblu me medale si ajo e Vjenës, Istanbulit, Athinës, Romës, pasaj maratona Shkodër deri në Ulqin që ka qenë 22 km, edhe maratona që në zhvillu, apo gjysë maratona 21 km që në zhvillu qoftë në Kosovë, në Shkop, në Tiran, apo edhe vendet tjera të Balkanit. Në gjena, kur jëmë shpalë kampione në distancë 5000 metra, dhe më thënë zisë një ore, ka qenë shumë e veçanë, sepse gara është të zhvillu në stadionin e Mitrovicës, ka qenë staza pak më ndryshe, përgatitë dhe më thënë kom mundu më përgatit dhe maksimalisht për me mëri qatë rezultatin që kom mendu. Kështu që ka qenë një ndjenje veçan për mu, për aqë ko ka qëkur dhe më thonë që kom bërin një rezultat. Ka gjithsej 25 medalje të fituara nga garat kombëtare dhe ndërkombëtare, në vrap, nat e biciklet. Por janë disa gara që i veçan ajo, të cilat i kanë lënë kujtime të mira. Këtu i ku marrë me veti, faktikisht i kam ma shumë se 25 medale, po një pjesë tyre do më thonë e marra me veti për me ja u prezentu. Kam shumë medale të veçanë, ta kisha e cekë që ju gjitha medalet janë për vrapim, po janë të karaktereve të ndryshme. Do më thonë kam pas medale ku kam qenë pjesë marrëse për familjet me karaktere humanitare, për familjet me nevojë, për fëmijet me nevoja të veçanta, për fëmijet që dëmëthon rase kur kanë qenë prej autizmit, dëmëthon rase ma kështu kritike.
Rreth i kam më shumë se 10 medale që janë distanca 42 km, domethënë maratona. Pastaj kam këto të triatlonit që janë në tri disciplina, që është fillon me notin, pastaj vazhdon me bicikël dhe në fund me vrapim. Kisha cek këto që kam fitu në qershor këti vitit, 2022-ën, është në liçenin e Farkës në Tiranë. Kjo domethënë ka qenë triatloni apo gara ime e këti viti që e kam fitu. Këtu i kisha cek këto gara ndërkombëtare që kam qenë pjesëmarrëse, maratonën 42 km e Romës, Istanbulit, Athinës, që është shumë e veçantë për mua, për shkak që në Athinë dihet që janë zhvilluar lorat e para olimpike dhe prej aty ka fillu edhe historia e Evropit. Maratona e Vjenës, pastaj prej Shkodrës në Ulqen 22 km, edhe shumë maratona të tjera që janë zhvillu qoftë në Kosovë, ose gjithë maratona në Kosovë, Shqipëri, Shkop, apo edhe vendet tjera. Përveç ecjes, vrapimit, ajo shumë për zemër ka edhe sportin e notit. Veç ecjes, desha me cekë dhe sportin që e kom shumë përqep, notin, që mirën dikon rreth 5 vite. Do më thonë, pa marë parasysh sezona, vata nuk e kom dërprej asë njëherë. Edhe aty, përveç që më ka ndimu, me marë pjesën këto sprint, triathlonet, garat, më ka ndimu jashtë zakonisht edhe për shpinë, të marë parasysh që 8 orë jam në zyre në karik, edhe kjo më ka ndimu shumë që mos me pas, në do një lëndem për shkak që ullja nuk është e preferume dhe përstashme për si cilin prej nesh. Edhe rekordi që kom thynë në natë është vitin e kalum në distancën 3 km që kom zhvillu dhe më thënë e bazen. Edhe afati kohor që kom përfundu ka qenë për 1 orë e 21 minuta. Kjo ka qenë një sfidë për mu, për shkak që kjo ka qenë distanca më e gjatë që kom zhvillu në natë. Për ndryshe gara që i kom zhvillu sprint triathlon kanë qenë distanca më shkurta, 750 metra, ndërsa kjo 3 km ka qenë më e jashtëzakonshme për mua. Aktivitetet të ndryshme realizoi edhe me bicikletë, përderisa është iniciuese e grupit aktivitete sportive dhe rekreacion në natyrë, ekskluzivisht për femra. Biciklën e kom pasë në qef gjithmonë, po në kohën e fundit do më thonë i kom zhvillu disa aktivitete sportive që kanë qenë enkas për gjinin femërore. Kur kom fillu me omarë me gara, e kom bletë biciklën, që do më thonë është distansa ma gjata, është ma përstashme përshkak që ka kilogram ma pak, edhe mund është me bartë kuda. Edhe kohën e fundit do më thonë, si që e cika me haret, vitin e kalum faktikisht, aktivitetet që i kom zhvillu kanë qenë me gjinim femërore, i kom organizu disa, do më thonë që kanë qenë jo garuse, po kanë qenë ashtu ma shumë me i motivu femrat për me dalë, me promovu natyren, me vizitu, do më thonë, vendet të bukura që i ka Kosova, ma shumë kemi ciklu ose kemi leviz me bicikl, ka pjesa e Gollakut. Pasi që jemi në parkun e bukut të Gërmis, atër deshta me potencu që vitin e kalum, i kom zhvillua disa aktivitete për gjinin femërore. Tu fillu, do më thonë, me ecje, tu fillu prej rampës të Gërmis, ku kemi fillu me nëzjemje, me ushtrime. Pastaj, në distancën 4 ose 5 km të marrë parasysh që ka pas prej vajzat që kanë qenë fillestare, dashamirëse të natyrës, po në pa mundësi për medal vetë, atër ju kanë bashkan gjithë grupit, edhe kemi zhvillu dhe më në distancën 4-5 km, pasar jemi këty, kemi zhvillu disa foto kreative, dhe në fund e kemi përmbyll me zgjatjet apo ushtrime që zakonisht zhvillon për zgjatje të mosfive. Këto e kom zhvillu në periudën pranverëve, tu marë parasysh që natura është me gjelbërt edhe ndijen qiqirimat të zëgjve edhe atmosfera është ma atraktive.
orave e fundit e nëzori fituese vendit e 5-9 biciklet edhe vrap. Garen e fundit, ku go marë pjesë, dhe më thonë, ka qenë sprint triathloni, është në liqenin e farkës në Tiran, këtu ka qenë 3 disciplina, me nat, me bicikl edhe me vrapim, ku dhe më thonë e kom zonë venin e 5 në kategorin e femrave, edhe më shpërly me këtë medalje, që e kom shumë për qefi, në që u zhvillu, dhe më thonë, gara në qeshot të këti viti. Ta shëtu që me ndaj edhe mi zhvillua disa aktivitete tjera me bicikl, po tu marë parasysh që pojim në sezonin e vjeshtës dimrit edhe tereni është ma i vështir, po besoj që vitin tjetër shumë shpejt kom e fillua dhe me ndonjë risi tjetër. Po besoj që zonja në Bahate është inspirim për të mirë që të mbash vete në formë, të shëndechme dhe gjithmonë aktive, edhe nëse profesionit e detyran të jesh për orë të tëra ullur.